Ndalesa e radhës e ministres së mbrojtjes Olta Gjatshka gjaturit të llogaridhënies publike të qeverisë është qarku dibër. Në qytetin e Peshkopis, ministrja Gjatshka dha lajmin e mirë se për dy javë fillojnë punimet për rrugën e Arbrit, e cila do të lidh Bulqizën me Tiranën për vetëm 30 minuta. Më në fund kanë ardhur mjetet, për dy javë fillon puna për rrugën. Dhe ambicia jonë është që brenda 3 vjetëve Tiranë-Bulqizë që do të lidhet për vetëm 30 minuta të ketë përfunduar. Fatmirësisht ka hyrë në rrugë të mbarë dhe do të bëhet realitet shumë shpejt. Në bashkëbisedim me qytetarët, ministrja e mbrojtjes nënvizoi se ndërtimi i rrugës nuk mund të lërë në hije nevojat e tjera që qytetarët kanë për arsim, shëndetësi, infrastrukturë, për më shumë rrugë, për më shumë shkolla, për më shumë ujësielsa dhe për më shumë shërbime, të cilat kanë lidhje me punën e përditshme që bën qeveria apo bashkia. Ne jemi shumë të interesuar që të jemi si përballë një pasqyre me gjithë se cilin prej jush, pavarësisht cilës parti i përkisni. E rëndësishme është ne kemi ardhur për të qeverisur si pas pritshmërive që njerëzit kanë për ne. Gjatë bashkëbisedimit me banorët e njësisë administrative maqëllar, ministrja e mbrojtjes e vuri theksin tek sistemi meritokratik për të gjithë ata që u shërbejnë qytetarve në çdo cep të Shqipërisë. Ne jemi një qeveri që kemi ardhur në pushtet duke premtuar se mënyrën e vjetër të të bërit gjërave, merë njërin për dore dhe hiq tjetrin, njëri nënës, njëri njërkës, do ta prishnim. Dhe që do ndërtonim një sistem sa më meritokratik. Por e rëndësishme është që vullnetin për të ndryshuar gjërat për mirë e kemi shumë të fort dhe maqëllara do përfaqësohet edhe me më shumë, edhe me më mirë.